altro prima di andare al feo. Focus on zaman. Risa tu te... Të zhuk se edhe nëse jetë të ndi ngushtim ose... Në i pengesë në firëmarje... Nësë më la me luftu me të, që është të shka si, si mini fmi të vogël, të u marrë, dhe vis risa të. Edhe merë frimë thellë, që e sa të lejanë edhe lira komplet. Shushene! Mirë. Jena jetu me ditu alaje, vje këto, së verë. Dolla. Nice. Nice, si to nice, në këmë përcen jes, si to e këna me pëshi. Jena këtu. Po, jena këtu. Jemi këtu me Jon Konjufcen edhe Likana Canën. Une Likanën e një, Jonën nuk e një, Jona për në kalëzën, kush jeti? Unë jam një psikolog që tash jam duke punu në Departamentin e Psikologjisë në Universitetin e Prishtinës edhe duke bo ligjerem të salandve aty, tash që 2 vjetë. Edhe tu u marrë me gjanat që vinë me jetën akademike pastaj. Ndo një studim, mbështetje studentave e tjerë. Super, Likana? Unë psikologe kognitive, gjithashtu staf akademik në Universitetin AAP në Prishtinë, që 1 vjet, unë në këthyri Pristeriani ku që 2 vite tash, edhe një sikur Joni të u marrë me jetën akademike edhe që ka pasë në jo, kryesisht hulumtime, po edhe vlerësim edhe analizim dhije sa ma shumë. Pozicionit cili doni, cilin dhijet ma entuziast, a keni pasë gjithë shef mu marrë me që a merë njësët? Qysh karjelë rukëtimi ju i deri këtu? Shumë pëmpëlsen të kytë jam. Se shpeshët pës vetën për shqetsan. Ndokë që po, edhe pësë si jo me sigurët. Halja e pës vetën, a është që kjo që ka du me po, edhe më pëlqen, edhe ndina sigurët. Po, një sen që e di është kur kom vendosë me shku me studu psikologji, për septimi fillestari njëzve rëthme, ka qenë, o, po, ki me qenë një klinik, ki me bo seanca, edhe unë një një shumë ljarë këtë qasaj, se për mu psikologjia nuk është një shkencë, nuk është vetëm një shkencë që mirët me shëndetin mendor, po është një kësish diçka që të ndihmon me kuptu me endjen e njeriut ma shumë. Edhe në gjithë të mund kom jo me asocu ma shumë me qëto. Edhe kër ti ki qef me kuptu diçka ma shumë, automatikisht ta është në qka existon në bot, këm detyru me vazhdu ka ana akademike. Se që ajo të në kohën një bdije, një uri, një format, të arrit intelektin, edhe kom gjithë vetën intuitivisht qëto. Po, normal, të në kohën të zhvillu e të urit, në të ashtatë dhe dalë preja saj, po, po ndohë këtë që për arsye që e kom po ma shumë si kur shkencë për kuptime në mendjes njeriut, që e më ka shtyrë në arë qëto. Shumë interesant, po më ndojë në sajrë flitet për psikologjinë si shkencë. Fjala psike, dhe me thonë, shpirtë. Në, do më thonë, në skripturat e vjetra, për shambull, në yoga, për shambull, fjalla Atman, Soul, Breath, janë fjalla njëtë. Sosht, do më thonë, sa fështirë është me qenë psikologjia një shkencë eksakte, të e marë parasysh që për psikologjin ka shumë asocime, për fjallin psike, në më thonë, se na fjallin psikologji, psike, logos, studim i shpirtit, po sa mundet shpirti mu studiu në termat shkencave
Eksakte. Po, shumë pyetje interesante, me të vërtetë që është temë shumë e gjatë kjo psikologjia, ama është vërejt prej dikon 100 vjetëve të fundit, ma mërmenja, që shpirti me gjithatë të mundet me u studiu, me mjetët sakta, me mjetët eksakte, edhe menoj që psikologjia në ditë sotit, me gjithatë është shkencë mjetët eksakte, edhe mundet me i studiu fenomenet e veta qashtu. Tash, mrena psikologjisë ka plët fusha, edhe ka fusha që kanë të bojnë ma shumë me raport njerëzor, ma shumë se sa me shkencë eksakte, si për shembull, terapia, ose psikoterapia, ose diskutimet e ndryshme të shëndetit mendor, ama edhe ato mundi me përfitu prej kulumtimeve edhe prej qasjet ndajtyne si shkenca egzakte. Je terapist, ti krejt në regull din me bo punën tone, përdori intuitën, edhe nështaj kuptëm psikikën njerëzore, ma mirë se sa plët tjerë, ama me gjitha të nuk je që së përfitan prej diskutimit psikikës njerëzore në kuptim shkencorë. Edhe se cila fusha psikologjisë kisha me thonë, sa do që e inkorporon intuitën, gjithë ka që ka me mësu prej hulumtimeve ma eksakte. Për që atë kisha thonë që edhe psikologjia është shkencë eksakte, edhe kërkon shumë jetë, një jetë analiza, qashtu që shkërkojnë edhe shkencët e tjera eksakte, kisha thonë, si kurse fizika ose kimia. Shpesh i bojnë atë gjanët njëjta, dhe pse nuk e menojnë a vetën qashtu, po kur të bën një hapë më mbrapa, e shetë që i përkasin pëthuiset njëtës familjet shkencëve të tjera. Shumë interesant. Likana ti e marrë me cognitive sciences, në përgjithësi. Unë s'ti kom shku në Stelianek, drejtime dhe krejt struktura e fakultetit ka qenë edukime ka hullumtime. Edhe shumë pak kemi pas lëndë për teorit personalitetit, shëndetje mendor, psikoterapi, gati heq. Edhe automatikisht ashtu e kam ndërtu formimin tëm intelektual dhe akademik, edhe kom anu ka psikologjia kognitive. Ka interesu gjithmonë perceptimin edhe qysh dy njerës në situatë të ngjashme i shohin dy sane krejt ndryshe. Nuk ka diçka mbranda që të shtenë ty me perceptu ndryshe. Në qatë kohë në fakultet ka qenë të marë stafi akademik në studime mbi lingualizme, dy gjusia. Edhe më ka interesu shumë e qenë pjesë edhe kom dalë vullnetare për me hullumtu. Më një që ka qenë interesant tërë që në Kosovë ka te për populat bilinguale. Dhe veni ku ka populat bilinguale është Prizreni, është turqesht edhe shqip që folin edhe më tonë okej, që është një ven hotspot edhe me shku edhe me bollum tim që aty. Edhe më një prej asaj 4 vjetë, 5 gati, jo marrë më ullum tim për bilingualizm, qysh fakti që ti flet dy gjuhë ndika në proceset uja kognitive. Që ka kemi gjithë deri tash, është që ndikon pozitive, do me thonë ti enhancën që ato procese kognitive. Shumë interesant. Unë kom një cikë të cikës dojës, që fol është rritë me midës Prishtinës, i ka 12 vjetë, edhe fol ma mirë anglisht se Shqipë. Ka mundës më po kjo? Taj, kur ka fillu me fol anglisht? Anglisht folë marrë jetë shumë se Shqipë, mundet me inë kategorinë bilinguista, bilingualeve, bilinguistave, së përti që shumë. Bilingualeve. Bilingualeve. Ka fillu me folë shumë e vogullë, po më fillu me folë anglisht. Marrë jetë shumë ka fillu me folë anglisht se Shqipë. Dhe është të kjo më barët edhe prej kohës sa sigurisht, me siguri, sa prindi ja ka kushtu fëmijës për me mësu një gjuhë, po qysh klasifikohen dikush bilingualist? A du të me pas proporcionale aftësit në të dy gjuhët, apo... Më barët, tash me terminologjia anglisë është late bilingual. Late bilingual është kur ti e përfiton apo e mëson gjuhën e dytë ma vonë.
edhe janë early bilinguals, ku ti e mëson gjuhën paralelisht me gjuhën amtare. Në rastin e qikës dajës. Kjo është ngon early bilingual. Për njëtën koma një ki balanced bilinguals, sa i kanë balancu me dy gjuhët. Shambull nëse folë anglisht edhe shqip rjedh shumë, ti je bilinguali balancu, mëse të dyat janë gëgja dominante edhe janë gëgja të rjedhshme. E bi mu artikulu njëtë të dyat. Edhe ma ndiki unbalanced bilinguals, apo jo të balancum, që njona gjuhë është ma efort edhe ma dominante se sa tjetra. Janë katër dimenzione me një farë forme që klasifikon ku jetin që atë sistem koordinativ gjuhës. Shumë të nësant. Une kom vrejt për veti, të shumë këna më forë. Pa tjetër. Kom vrejt për veti, unë flasë anglisht, italisht, sërbisht, edhe shqip. E kom vrejt që sërë ndroj gjuhën, ndronë edhe personaliteti. Qëfarë përgjigje mundën me mjap ju si... Tash, po më nej, Likana sigurisht mundit me folë ma shumë për këta se e ka studiu këta, unë vetëm se kam qenë interesum të bilingualizmi, po është temë shumë interesant mrena psikologjisë kognitive, edhe e di që studime ka që tregojnë që nuk ndryshon personaliteti, për të ndryshojnë disa mënyra të menduarit të mbi botën. Edhe ma shumë, për shumë, mënyra qysh mërë vendime morale, ndryshon nëse jetu menu ose nëse jetu folë me një gjuhë në gjuhën amtare ose në gjuhën e dytë që e ke mësu, nëse veç e ke mësu në gjuhën avonë. Edhe për të gjana tjera, mënyra qysh e shë botën, mënyra qysh e shë tjerë. Po kjo nuk ka shumë të bëj me gjuhën është gjuha për shembull që i kena na do ide që një gjuhë ma e egër, një gjuhë është ma e vogët, ma e thekshme, po ka ma shumë të bëj me që të farë resurset kognitive, sa mund është ti me ushtrëngu që me edhe me folë një gjuhë që nështë nuk e dhe mbashmirë sa gjuhën antare, po edhe me menu një sen keri tjetër njëjtën kohë, ti nuk mund është me i bo dyat njëjtë mirë në të njëjtën kohë, edhe për që ata ka njëherë të ndryshojnë do qasje, për shumë mënyra që është mërë vendime morale. Ama nuk është personaliteti që ndryshon, personaliteti prap metet i njëjtë, po ka njëherë mund është me i vrejt do dalimet e vetja. Ose ndryshon njëra që është bënë humor, që është e përdojrë gjuhën. Po shumë, po më mërmendi, a nuk e ti sigurit, që i varët shumë se gjuha lidhët edhe me kulturën, në më tonë varët shumë qëfar gjuhë është, po besoj që është ndër lidhë me ma shumë me aspektin kulturor të asoj, në më tonë, të asoj kulturët cilës a gjuhë i takon, ma shumë se specifikisht me fjallët e me sintaksin e me ato ndërtimin e shkudi. Po, jo, që është po. Vaj, pëmkujtojt një TED Talk që e kom po para disa dite, që bashkë me titullën Language Shapes the Way You Think. Në Rusi është një komunitet i njerëzve që kanë 37 emra për ngjyrën e kaltërt. Edhe kjo rrjedh për shkak se ata janë me një ambient fizik, kulturor që janë të rrethu me lumenj, liqene, akuj, muzgur, ka ndoshta tonët ndryshme të kaltërtës, edhe ata ju në detyru me i pas 37 emra për ngjyrën e kaltërt. Për dhe sa na kena kaltër qelj, kaltër mshelj, terkiz, jemi shumë të limitu në qatë definim. E ta që do me thonë kje që ata për një me shojnë ma shumë ngjyrat kaltërt, apo kanë ma shumë emra. Edhe qysht në ndikon ty që përcepton botën. Edhe një fotografi ma herët e posh, për shambu vëmendja, në gjuhën anglezë është to pay attention, tipo pagun vëmendja, për dirisa në gjermanisht është to gift it, ja jep t'i kujtë si gift. Në spanjolisht, kja you lend attention, dhe kja shumë interesant, dhe kjo automatikisht mënyra që është pozicionohen fjalit, edhe struktura gramatikora, apo sintaksa, dhe semantika mëra pasaj, ty ta ndikon, që panet që përthu ti mandron personalitetin, po nuk është personalitetin, është mënyra që shte je, apo që është artikulohesh në qatë gjutë saktume. Kërë folin të alisht, jo përse me posturën e trupit mandron.
puna. Me mendoj se edhe në shqipt se më kujtove se pas në minu më herët me kushtu vëmendje. Me kushtu dhe me dhe ne kondër ta me pagu, me të kushtën diçka. E në shqeke në shqip. I kushtën vëmendje, i... ose... I jetë vëmendje, ose si një përkushtu vëmendje, në shtarë. Nisan, masi që jena të folë për gjuhën, nisan që është e rëndësishme, se tash psikologjia është shumë e rëndësishme me, për ato krej pjesën akademike, po edhe mi u dhonë këshiva njerëzve. Edhe sidomos mundet me funksionu mirë kur njerëzit e ka një konceptim, ama psikologjia të regon që është pak më ndryshës sa aqë, edhe mund me qenë veçanërisht rëndësishme për prindrit. Për shembull, ka prindër që tuten mos fëmijët e tyne kur i mësojnë dy gjuhë, mesin më mbrapa në të dy, atas njënën se mësojnë mirë. Edhe mas shpeshti është pa në studime ndryshme që nuk është e vërtet. Ata mund në ashtë ta mengesë në një periud të shkurt, po në afat gjatë benefiti që te e merë, prej të mësuam mi dy gjuhëve ose ma shumë, është shumë ma i manë se sa disa avantajet që i ki. Jo vish benefiti që mund është me folë me ma shumë njërës, mund është me lezu ma shumë, me ndërvepru me ma shumë vepra të artët, po vetë benefiti kognitiv. Edhe ose gjithashtu nëse prindrit kanë herë kanë frikë që hajtë se pëmësën shumë anglisht edhe pe haron Shqipen, ajo është e mundën me haron Shqipen, po nëse haron Shqipen, kjo nuk është faji që është të mësu anglisht, se kishë mund me i bu dyat, është faji që nësë po ndërvepran mjaftu shumë e shëshni që folë në Shqip, ose nuk për ka shumë rastin me ledzu, ose me dëgju televizor Shqip, po nuk është puna anglishtës, që mund shumë mirë dëgju me shku një në kohë, edhe nuk dojmë një frigu kësaj, po dojmë me probu me bo, me i ekspozu fëmijët ndaj gjuve ma shumë. Është analogji e njëjtë se me lujt një instrument muzikor, s'ka lidhje ti, sa ma shumë që din mirë, o, instrumente veç aq ma mirë, është njëtë është atë me gjumë. Cila është mosha ma që shme shujtë? Ideale. Ma optimale, ma e mira për një qenje njërzore me mësu një gjumë? Me mësu një gjumë, për të rastë. Sa ma herë, që aq ma mirë, cakonisht. Është një fajtë dritarë specifike, linguistike, që sa ma herë që ti mësën gjuhë, qa që ma dominante i ki dhe ma letë më nëshmu artikulu. Për të sa ma vonë, bot pak ma problem, po kur do më nëshmu mësën gjuhë, edhe që tash. Shumë interesant. Një sen tjetër që ka më bon përshtybi shumë të njëra që shumë mësojmë përgjithësi, po të gjuhët, është që është një moment kur fëmija veç fillon me folë. Ai nuk, në vëtëm prindi nuk ka nevoj me marrë tabelin, mi e spiku në tabelin, hej, është fjalla nana, fjalla babi, fjalla babi vjen, në vëtëm, është, po besoj përse ata, pjo marrë në këmi, së të mështë të vitë përna, ka në të e, dhe të përse, qka thot neuroshkenca për shambull për qëtë fenomen, që shumë sën? Është instinkt. Është instinkt. Është edhe një rast, një qike ka një zdojlu në mëllë, nuk ka pas kontakt me kërkën, po prapë se prapë e ka zhvillu një farfor me gjuhës vetë. Në është instinkt e me fillu me komuniku. është një pjesë në tru që të në konë bërtet mu aktivizu sa ma herët edhe të mundohësh me folë. është instinkt. është instinkt edhe njerëzit nëse ja u ndrytë këtë instinkt kanë me pasë shumë probleme. Nuk mundësh edhe nëse mundosh me ja ndrytë, mujnë me zhvillu vetë. Nevoja për gjuhë për me folë është shumë thellë mërena neve, edhe po, është instinkt edhe ka struktura në tru që e mundësojnë që ata. Mos të shinkon që ato, s'kishim mujtë me zhvillu gjuhën qështë. Edhe mësë anëna vjen një farë periude që tru në zhvillohet, dherin që atë pikë që mundët krejt me ardhë bashkë më bo, edhe me mjanis me folë. Tash, fëmijët shumë maherët se sa që janis me folë kuptojnë edhe e kanë që të farë konceptimin e fjallëve, marrin vesh, po edhe mujnë me riprodhu fjallë, bile mjaft herët, pa e kuptu që ka i bjena jo nështu të imitu, që ashtu që shna mujna me imitu dikon të folë spanjesht edhe pëse nuk kuptojnë anashta që pëthët, po vjen një moment ku kejt vinë bashkë.
edhe bëhen bashkë dhe është me të vërtet mrekulli, si me poni mrekulli të ndodhë për asy vetë. Po më stalojna që me gjitha të kafmi të cilët të duhet me ja umësu një ka një fjallët në tabel, duhet me ja umësu qysh me shqiptu qdo roke, fmi për shambull që e kanë zhvillim jo tipik, jo si kretimi tjerë, që mu më konë për plët arsye, edhe këta fëmi mësajna përfitojnë kur ti ja u spjegon qashtu një ka një fjallë, edhe mundohësh me ju tregu një fje për 5 që është funksionale. Jo, ka njëtë që e kam profesion këtë punë, kështu që edhe nëse dikush ka punë me një fëmi të tilë, nuk i bjen që a kuku tash nuk po fillon spontanisht me folë, me gjithë dhe ka zgjidhje shpesh për krejtë këto. Dhe simptoma, nëse më në mesuit, një fëmije që mundë me posë ngeci, mundë me su ngeci në zhvillim normal të trunit, nëse kjo është e përndonë dhe kjo është e pasat, është që nuk fillon me folë si fëmijët e tjerë. Po, njëtën kohë si fëmijët e tjerë. Njëtën kohë. Zakonisht, shrenja parë është që ka gëgja vënes në prodhimin e gjuhës. Ose shenja tjera mund me të kohën fillon me folë në kohë, po nuk mundet disa shkronja me i thonë. Edhe kjo është, ndoshta është, s'ka kur gjo problem me tru ose diçka, nuk vrejme që ka një problem, po ndoshta është forma e gjuhës, ose njëra qysh është të strukturu me gjuhëp, edhe ajo zgjidhet. Mundet me pas vish problem të praktikës, me praktikë regulohet, ose edhe plët tjera. Kështu që edhe në gjuhë, si në krej tjera t'i ki këto farë problemet e zhvillimit jo tipik, që i kanë do fëmi, po në më rëndësi me kuptu është që javlen me ndryhy sa ma herët, edhe sa ma herët që ndryhyn që është ma shumë ka gjasët që me pas një rezultat dëshirushë. Po në anën tjetër edhe nuk duhet me bo shumë të madhe, nuk duhet me bo të madhe që nëse si ti bën një vjetë nuk janis me folë, nuk është fundi botës se do fëmi me të vërtet fillojnë naturalisht me folë ma vonë. Edhe së në kuptën pastaj që kur që ka egzistu nëj problem, po vetëm se vetë vetiju ka fillu ma vonë. Mo lidhë me bilingualizëm, sidomos nëse ti je ekspozuar në dy gjuhë paralelisht, truni tonë konë ka menur të cilën me aktivizu të parën. Edhe shumë shpesh në fëmi që rritën me dy prind që jenë folje në dy gjuhë ndryshme, zakonisht shumë avon fillojnë me folë, të sa fëmi që rritën me një familje që veç një gjuhë është dominante. Ka korelacion në që të... Buengora. Buengora, cila po dele para. Ka një dalin dy atë për njerë, në në është... Dove që Einstein i ka fillu me folë, di ka shumë avon. Apo, që është gjashtë djesha, që është djesha. Në është ka folë për ka menu, edhe imaginohet të ka... Ska ditë po, ska ditë... Shumë shprema për para. Janë ti e asistent në fakultetin e psikologjisë. Ta është vonë, jeni të e kini bo një website. Po, ta është departamenti psikologjisë, kur ka fillu kjo pandemija në marës këti viti, shumë ka fillu me mendu se qka mund me ndimu, qka mund me vodi qka shtesë. Dhe ta është e para, ma e thjeshtë është me vazhdo me i kry punë që veç jepon të i kry, me dhonë ligjërata online, edhe në përgjësi kështu Universiteti i Prishtinës është adaptu njëftë shpejt me punën e ligjëratave online. Edhe mësimit online, edhe dy kënë shkojnë ma mirë, dy kënë shkojnë ma keqë, po një plus i madhë ka qenë që ka fillu me një herë. Nuk kemi kupë shumë kohë duke e bo këta. Tash, që ka kemi mendu tjetër që mundin me indimu njerëzve qytetarve, njerëzve të krivendit, është që e kemi bo një website, shëndetimendor.org, ku përmbledhim informata ndryshme për shëndetin mendor. Edhe sidomos e kemi lidhë me pandemin, sidomos ato periudat e kufizimit që i patëm disa muj, edhe njerëzit janë nisën më lodhë, janë nisën me pas, janë nisën me qenë matë paknashën me shëndetin e tyre mendor, janë nisën me mendu që nuk kryhet ko e tjere tjere. Dë njerëzit ma pak, dë njerëzit ma shumë e kam përjetu keq këta. Po, na i kemi përmblirë në atë vëpache, disa video, disa si seanca, vetë mu edukur dhe asaj qysh mu manifestu,
disa probleme me shëndetin mendor pse shkaktohen, edhe qysh mund më menaxhu. Edhe për këta kena video, edhe kena video për shembull për qysh me rregullu frymarrjen, që me paksu ankthin, meditimin, edhe shumë faleminderit që e vone ata në fillim, ke ndihmuese. Edhe plot tjera. Kështu që i rekomandoj dëgjuesve me pavë paqen, mendoj që gjithkusht mund me përfitu prej materialit që është aty. Kështu që i kemi këto farë seanca si edukuese, edhe që ju ndihmoj njerëzve, po i kemi aty edhe një farë dritare të vogël, ku mund me hy edhe me fol me student që janë tash në Universitetin e Prishtinës, në Departament Psikologjisë, po edhe me student që e kanë, vetëm kanë diplomu, edhe aty si të shkruish në chat, mundesh me tregu që e kënë dhe një halë, e kënë dhe një problem, edhe shumë shpejt dikush mundet me të përgjigjë edhe me folë me ty. Edhe folë sikur me një shok, një shoqe, edhe mundesh me nda halët, me nda problemet. Kejt aty që ka flitit është anonime, ajo nuk shkon kërkon, veç ideja është që mi unimu njerëzve. Këto e kemi bo me atë website më shumë. A një të bashkëpunu me dikon të njëtës fush tjetër me nëjë iniciativë? Po, na bashkëpunojna, kemi bashkëpunu me Ministrinë e Shëndetësisë. Kemi bashkëpunu me Ministrinë e Shëndetësisë. Po, a një të... Po, që të bëmë dhe, da? Manda, një, nëjësë, nëjësë. A jeni të bashkëpunu me në iniciativë tjetër, kësaj përket kësaj që jeni të bu? Po, ne kemi bashkëpunu me Ministrinë e Shëndetësisë, edhe me iniciativën e Ministrisë kemi fillu, i kemi rekrutu disa student vullnetar, të cilët kanë fillu me pranu thirrje prej qytetarëve me një numër pa pagesë, edhe këta i kemi bo dikun ka prilli i këti viti, numëri është 038-200-80-89, papages, edhe mund me thirë gjithë qytetarët prej orës 11 deri në ora 10 të natës. Edhe me nda hallet e tyne, edhe aty përgjigjen studentët e diplomum të psikologjisë, të cilët mund janë të trajnum për me i pranu këtë thirje, edhe për me fol me njerëzit, ose me i referu dikun tjetër. Përsa mund thirë dikush që shqetsohet mos ka simptomat e Covidit, normalisht që na e referojna të njerës që mujnë me umar me ato ma mirë se sa psikologit, po qëllimi aty është që me umar me njerës edhe gjithashtu me i referu në shërbimet e tjera që këshin mujnë një mu. Gjithashtu kemi pasë mbështetje shumë të madhe prej UNDP-s për me i bo krejtë të procese edhe për me i letësu. Gjithashtu, së fundi, Departamenti Psikologjisë është duke fillu me dizajnu një aplikacion për telefon mobil, që kome qeni disponushëm në Android dhe iOS, ku mujnë me gjithë shumë për i këtyne videove që i përmenda dhe rritash edhe video të reja, edhe ku mujnë me bo edhe chat me këta vullnetarët që e qetit që janë. Kështu që falenderimi ma i madhë këtu ju shkon, normalisht që falenderimi ju shkon institucioneve që në kanë dimu, po ma i madhë ju shkon studentve vullnetarë që prej prillit dheri tash vazhdojnë me punu edhe me dhonë matë miren e tyre aty. Shumë interesant. E kom rejt qëto dy vjetë e fundit, është shtu diska, është një farë vale e iniciativave për shëndet mendorë. Mështë folim për këtë kohën e pandemisi, shumë iniciativa kanë lindë për mbështetje për njerëzit me probleme me shëndet mendorë në këtë kohë. Po është një farë ironie, a duhet me arë gjithmonë me pasë pa kështë kuptim dhe më të në shumë mirë kështë ka përbohet, po a duhet me arë gjithmonë një situatë kështë ekstreme për me në ashtimu marë me vetën përzisi, se shëndetje mendorë më në jashtë pjesë e shëndetin përgjithsi, është që arre përgjithja juve këmë konë, po duhet. Gjithashtu, menoj që
për më fillu më marë me vetën edhe me fillu me kushtu vëmendje në seneve që zakonisht nuk i kushtën, vyjnë diçka jashta rutinës me ndodhë. Që të këthil pandemija për mu, po dhe për shumë tjerë, qatë efekte ka pasë. Nuk ki shku në punë, nuk ki dalë për shpisë, ka ndru jeta. Edhe tash ti nalësh edhe thua, okej, okay, hajtë po menoj për vetën, qysh po nina une. Edhe mendoj që pse ndodhë që kjo, me ndodhë e moment që adim pandemija, ose ku me di qka mundet më në tardë, me mena shti prapë më aktivizu për shëndet me ndorë, është që kjo jashtë a rutinës, ka arë diqka jashtë a rutinës, edhe që ajo ti qelë sytë me një mënyrë tjetër. Që zakonisht që i je shumë në rutinën tone, rruga, përdeqme, telefoni, scroll, krejt, harën me unajlë edhe me menu edhe me këqyrë që shjetë unë. Po këtër shtjerë që funksionon sa? Dëvynë me të këthilë të shka, dëvynë me të agjujtë pak ujë. E vetë mja, të ashtë vetë mja shpresë është në fund mësën për e kretë saj edhe do zakone të mesin edhe mas pandemisë. Që është e vetë mja mënyrë që ja ka vlejt bara që ranë me i bo kretë këto. Për shamu që to për kujdesi ma i madhë për shëndetin me ndorë, këshin mirë me mbetë, si zakon edhe ma vonë. Ose sot e kësaj dite, po mirë mbahë higjiena në plët vende, ma shumë se që është mirë mbajt ma herët, ma shumë po dezinfekton si përfaqet, edhe kjo këshin mirë me mbetë edhe ma vonë. Po është e vërtet që ka një herët vynë diqka me ardhë për jashtë edhe me të shty. Edhe po pajtona edhe me ata që gjatë viteve të fundit është fokusu ma shumë të shëndetit me ndorë, për shkak disa nismave shumë të mira që jënë bo për shëqni civile, edhe mas shumë të që që kom pa jënë fokusu në promovim të shëndetit me ndorë si koncept, me ditë njerës që është dikun, që është në dryshe për shëndetit fizik, që mundet ka njëherë me shku ma mirë, ka njëherë ma keqë, edhe kjo nuk është kurgjë e tërshme, kurgjë për mu tërpru, edhe që mundesh me umarë me shëndet me ndorë, edhe qysh mundesh me umarë. Ma mërmeja që ma shumë ka qenë fushata vedisuse, edhe më duket që është rritë vedisimi, kote fundit për shëndet me ndorë.